Shikoj dhe edhe kjo tryezë e konfirmon që u organizuan në kohë të shpejtë, po falenderoj gjithë secilin që ishte i gatshëm, thuajse asnjë nuk refuzoi nga të ftuarit. Ka shumë tjerë që kanë dalë jashtë vëmendjes dhe jeni plotësisht i sakt që edhe njerëz që nuk mendojnë djathtas po themi apo janë socialistë, janë të zhgënjur dhe kjo është një tryezë e parë për të diskutuar dhe për çelur një cikël tryezash për të marrë mendimin për gjithë çështjet që diskutuam, por edhe për të treguar që Partia Demokratike, leadershipi i Partisë Demokratike nuk arrin dot të mbledh gjithë flukset opozitare që ka ky vend dhe në disa raste nuk do, në disa raste i ka zhgënjur, sepse në politik prandaj janë mandatet dhe prandaj vendosen si kontrata me vite të caktuara për të mbajtur përgjegjësi në fund 4 viteve për ato që thua. Nëse një kryetar partie thotë 4 vite më parë që mua Edi Rama nuk mi vjen zgjedhjet, që unë do ta bëj Partinë Demokratike fituese në zgjedhjet lokale, që unë do ta trej zvarr Edi Rama në zgjedhjet e përgjithshme, që unë do t'i rregulloj marrëdhëniet me ndërkombëtarët, që deputetët do t'i zgjedhi antarësia dhe jo leadershipi. Këtu kemi të bëjmë pasaj me një problem që është njësoj, apo është edhe një element tjetër që është shumë i rëndësishëm, fjala e mbajtur. Pra, shqiptari pa diskutim që ka edhe në traditën e vet tek besa apo pa besin fjala e mbajtur, por kur dikush jep fjalën, fjala duhet mbahet. Dhe nëse thuhet që do t'i zgjedhin antarët, apo të kemi këtë mënyrë, duhet t'i zgjedhin ata. Nëse thuhet që Partia Neni 46, ja tha me të drejtë Redoni, nuk thot mu vodhën, nuk mu vodhën, se i vidheshin edhe ati tjetër që ishte përpara. Neni 46 e ka të përcaktuar nëse Partia Demokratike nuk është forcë qeverisë mbas zgjedhjeve të përgjithshme, kryetarit partisë i ndërpritet mandati dhe nuk ka drejtë rikandidojë, kjo nuk ka interpretim. Dhe këto janë rregulla të shkruara. Sa edhe po t'i kishim rregulla të përgjithshme, rregulla morale, këto janë statuti i partie, është kushtetuta i partie, dhe prandaj është domosdoshme demokratizimi i partive, për të ardhur pasaj të demokratizimi i shoqërisë, do këtë betejë po të bëjmë brenda duke po themi bërë përpjekje të mia për të përmirësuar, se nuk është se një sistem i cili ka 35 vite që kalifikohet do ndryshoj për një ditë apo dy. Po fakti që ka zëra publik që vinë edhe bashkohen, që ka profesionistë të cilët nisur edhe nga ajo që tha Shpendi që të paktën punojnë me mend të tyre apo disa tjerë me krahët e tyre, nuk kanë nevojë apo nuk kanë frikë e qeveria, i thon disa të vërteta. Sepse është themelore kjo që thot Agim Baçi që gjithë përpjekja e politikës, dhe këtu s'bie dakord për ta thënë që edhe për ta thënë qartësisht që gabimi më i madh, jo vetëm për të kundërshtuar atë që Shpend Gashi, por edhe për ta thënë qartësisht si mesazh. Gabimi themelor tjetër që bën leadershipi i Partisë Demokratike është që për 4 vite me radhë thotë që Edi Rama nuk mundet, nuk ka zgjidhje. Dekurajimi i votuesit dhe bojkoti është jo vetëm që nuk është ilaçi i dur, por është avantazhi më i madh që jepet partive politike. Nëse nuk merr pjesë në votim, avantazhon ata që janë më të organizuar. Dhe më të organizuar janë ata që kanë mjeta. Ne kemi detyrim që të bëjmë thirrje për aktivizimin e sa më shumë njerëzve, sepse bojkoti favorizon të paktet. Dhe këtë betejë unë personalisht po avancoj brenda Partisë Demokratike për të bërë një përpjekje si shumë parti politike, edhe Partia Demokratike e diskutoi në nisje të proceseve demokratizuese, po e quaj kështu, që një pjesë e rëndësishme e listës kandidatëve për deputet vjen nga shoqëria, sepse nuk mund të kandidojë njerëz që vijnë nga bota intelektuale me njerëz që bëjnë jetë partijake, se është e padrejtë. Dhe 20% duhet ishte një shifër e caktuar, mund të jetë 30, dikush mund të thënë gjysmë për gjysmë në kushtet që ka nevojë për hapje, për t'i dhënë mundësi frymarrje partisë, por edhe për të përfitur njerëz nga shoqëria, se nuk fiton dot një parti e cila arrin vetëm brenda gardit të vet. Dhe Shqipëria ka nevojë për të bashkuar dhe gjithë partitë e tjera. Dhe elementi ku unë shoh që mund të bashkohet e gjithë shoqëria për të hequr këtë pjesën e dikush i quhen padronë partive, dikush i quhen parti monarkike me drejt, se ashtu janë. Pa diskutim një sistem i drejt mund të ishte një sistem proporcional kombëtar me lista 100% hapura, ku secila prej partive politike të propozonte listën e kandidatëve, 140 dhe deputetët 140 për secilën parti, që është me 140 dhe secili prej deputetëve të zgjidhej prej qytetarëve. Pra, dhe po ashtu stagnacionit politik
që ka Shqipëria nuk i jepet do të zgjidhje nëse nuk bëhen propozime dhe shtym se elementi kryesor është kjo, ore njerëzit ta dëgjojnë njerëz. Nga kjo tryezë janë shumë njerëz publik të cilët e çojnë të paktën zërin tek të gjithë qytetarët që Shqipëria ka këto probleme. Dhe cilat janë zgjidhjet? Zgjidhjet janë këto. Duke pasur një sistem zgjedhor tjetër, duke pasur një ligj për partitë politike që e kufizon pushtetin absolut të një personi, qoftë ai Edi Rama apo Sali Berisha apo kushdo tjetër, dhe që jep mundësinë ky sistem zgjedhor me të drejtën për koalicione paraprake jep mundësinë që opozita të bashkohet. Është i vetmi vend që i ka imponuar në mënyrë jo demokratike, Shqipëria është i vetmi vend që imponon në mënyrë demokratike vullnetin e lirë të partive politike për të grupuar në koalicione parazgjedhore. Që është domosdoshme për të bërë. Dhe kjo pasaj tek ligji i partive politike, prandaj është diskutim i gjatë, duhet të ketë pa diskutim pronar të partisë që janë antarët. Unë jam Partinë Demokratike. Po nuk jam, po themi, njeri pa pas përfaqësim. Në kryesi, deputet, në kryetar grupi parlamentar, kam fituar në zonat ku kam qenë, unë sot nuk e di sa antar ka Partia Demokratike. Po të pyet e cili don Partinë Demokratike, nuk e di. Sa antar ka Partia Demokratike sot? Dikush thot 120.000, dikush 40.000, dikush 60.000. Po, 120.000 janë, po ndërkohë kur vinë zgjedhjet janë varet se me kë janë antarët, me kë e shikon leadershipi që janë. Dhe këtu pasaj vjen edhe çështja e financimit të partive, se partitë politike financohen nga buxheti i shtetit, financohen në mënyra të dërthorta, nga konkurenca e padrejtë e kështu me radhë. Dhe kjo agent u kam zgjedhur këtë formë, diskutoj edhe e bëm diskutimin publik, do ta çoj si alternativë në parti aty ku unë ka mundësi. Partia Demokratike ka zgjedhje në shumë shpejt, në 23 maj, dhe pjesë e platformës që do propozojmë bashkë me grupin që jemi në takime, do të jenë këto elementet që po diskutojmë këtu. Por nëse ka qëndres, datë 23 ka votim. Teorikisht. Kam parë dje postimin e zotit Ritan Sheu, për cilin kam një nderim të veçantë, që thoshte në datë 23 rizgjidhet